Ministri i punëve të jashtme të Lituanis, Gabrielus Linsbergis, tha se fillimi i negociatave me BE-n për Maqedoninë dhe Shqipërinë duhet të fillojë para përfundimit të kryesimit francez me Unionin. Ai nënvizoi se nuk dëshiron të shohë ndarjen e Maqedonisë nga Shqipëria në procesin e integrimit evropian, duke theksuar se ende nuk janë konsumuar të gjitha instrumentet për këtë. Ta një është kohë për të bërë një përparim, pa vonesët të mëtejshme. Konferenca ndër kjeveritare me Macedonin e Verju dhe Shqipërin duhet të mbajt para për fundimit të kryesimit frances me bëhen. bëhet fjalë për kredibilitetin e bëhes dhe mbajtjen e premtimove të politikës së dyrve të hapura të bëra dhe më parë. Ndërkohë, Ministri Pumët e Ashtme, Bojar Osmani, nuk është i sigur që në qërëshorë Macedonia du të marë datë për negociata për antarësim në bashkimin evropian. Si pasi është bërë gjithë qka që është kërkuar dhe nëse nuk caktohet data, atëherë përgjësia bje mbi Bulgarin dhe Bëhen. Osmani tha se interesimi i qytetarve për këtë proces do të ullet, andaj Macedonia do të duhet të përkushtohet problemeve të brendshme. Nuk mund të flasim për afate, nuk jemi ne ata që vendosim, ne ishim për gjezës për respektimin e të gjitha afateve. Me gjithat, për të qenë konstruktiv, topi nuk është në oborin tonë, topi është në Sofje dhe Bruxelles është për gjëtësi e tyre tani ma. Ne po investojmë shumë në këtë qështje për të vazhduar me reformat dhe proceset. Kur bëhe vendos të i dërgoj një sinjal rajonit, ne jemi këtu. Nuk do të tërhiqimi kur nga ambicia jonë për bëhe. Osmani theksoj se mundësia që e gjithë shëqëria ti përkushtohet kësaj qështje e është në rënje. Lidhur me kornizën e negociatave dhe kërkesat e Bulgaris që, që qështjet e pasgjidhura të jenë pjesë e saj, Osmani tha se shumica vendeve antare janë kundër propozimit.